pandezi și bună seara. Jo, ai kare shkit fare, do më thëmë tani për mahabiti, ai qenë ka vërtetë... Në më shkova të shimona cigare, një grush cigare edhe. Erdi... Se më të poj pisit me sare. Jo, unë tani bërë lafe më të, po nuk... Po... Nuk e disi... Jo, rë... O, vaj. Jo, për pjesën cigare vetë, edhe i thash për pjesën e varsisën ndaj cigare vetë, unë nuk përgjukoj, por nuk arrit të kuptoj, edhe... Se i mori vetë e jo, sa rri dhe ti pa make-up. Ata përra të rajtë. Shën që ligje ka cigari me make-upen. Jo, më thaj dhe ti je varën dhe make-upet. E tha shumë vlaja, jen shumë gjë ndryshme. Ti nëse nuk pinë cigare fillon dridhe. Edhe ti një jetë gjë. Mirë mëngjes, i thash. Mirë mëngjes, pse më ofendon? Aha, mirë mëngjes. Pi, ka qeni varë rejtë. Mirë mëngjes. Një vlatë që ka një pjesë, pa të shirë. Po mi pra okej, pa për fajnë ati të shihun. Gjela pa cigara dhe shetë të hyllë pishin të hajlë dënim të shi. Së dënim s'ke. Pa ej... Jo, për fajna ti jo, ti je me izgjuar se kaq. Ok, pra për të shi nga bova, në të shi nga presjoni, pra sonte Prime-i ishte stres. Sot Prime-i ishte skandaloz. Edhe të shi, që bënë? Favor të ca njerëzve që s'kam bërë zgjithë gjithë javën. Ti duhet ta kontrolosh vete. Fola. Ti del shumë keq, Reze. Ti del shumë keq, borë. Po pse i lejon atyre të nxjerrin jashtë vetes? Fola. Pse më borë?